Jo vetëm të kërcënojnë ma i kullave edhe ma i vinxave, po dhe të hidhen prapër edhe pra të janë të lirë. Po gjestet e tyre, veprimet e tyre, në fund të fundit, nuk janë vetëse veprimet prej terroristi. Ata, ata marin peng vetë vetën dhe kërcënojnë se do hidhen, se do vdesin. Ti thua, ka moral kjo klasë politike, eh? Unë po të sem ty, a ka moral ajo klasa politike që është në Itali, për shembull, ose që është në Greqi, a ka apo s'ka? Por nuk kam o jo, se politika nuk është moral. Të mes, unë guxoj ta them këtë, që doktori që nuk, ëh, që është 70 e pak, ëh, së studi ti e prishur mendja që u larguan nga politika. Po kjo e Berlusconit asociohet, ëh, kthimi i Berlusconit në mendjet e shqiptarëve edhe të vetë doktorit asociohet me një rikthim të atij. Se çfarë do ndodhi, nuk e di. Policët nuk janë infermiera që të vinë kujdesen për ty, që të bëjnë serume, e të vënë kompresa, e të mbajnë me gajret, e të ngushëllojnë. Jo, më jo, polici në të gjithë botën, policët merr zvarr dhe të nxjerr. Nëse ti ke shkelur diçka, nëse ke bërë një gabim, më të ketë gjëra që ta kritikosh, Erion Velin nga mjesi deri në darkë ato. Edhe sa ke thënë të gjitha. Po, e vërteta është që ai po rrin kryet punëve, unë po shoh kryet punëve. Kjo. Me bëj mëkat nëse them të kundërtën e kësaj. Dibranët janë qytetari, janë kulturë, janë histori. Ti ka, ki parasysh që këta udhëtarët e rastësishëm për cilët po flasun, janë këta telefonuzit, po këta janë. Po nga Gramsci, nga Dumreja, nga Puka, nga Kujtum, nga Librazi, po nga Mokra, gjithë. Ata janë ajo tipologjis. Çudia është se ata njerëz që këtu i bezdis toni imi lartë, ata e mahniten dhe e pëlqejnë shumë tonin tim të lartë. E kuptojnë që unë nuk e kam me të keq. Edhe më thotë ky tipi, miku, i huaj, që di shqip. Ora tha, si ka mos i tha që ti atyre u bërtet dhe ata me ty nuk zemrohen. U mendua pak e tha, a po tha, e di, ti të bërtitërën, ti e dison nypi, të bërtitërën e ke këthyër në artë, e ke ngritur në artë. Bajen i vetë, hapen i vetë rrugën, me kazo, me lopata, me fadroma, me traktora, hapen i vetë. Ti që nga një vigana ti e qarë, pa qatë dhoti janë rrugë të apë, ti e ti vete si e traktorin atje. Se e kuptuam demokracinë hë, se fitohet leku pa punuar, kur është krejt e kundërta. Zonjë, je mrekullueshme, je mrekullueshme me të fjallë që po thua.